Presidenti i Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar, Zoti Fidel Ylli, mirëpriti në zyrën e tij Gabriel Ginun, një vullnetar francez vetëm 21 vjeç, i dërguar nga Komiteti Organizator i Lorave Paris 2024 dhe Komiteti Olimpik Francez në sajt të marrëveshjes së bashkëpunimit që Kokësh ka me këtë Komitet Olimpik. Komiteti Organizator i Lorave Paris 2024 ka zgjedhur të dërgojë rreth 30 të rinj francez në mbar botën për të promovuar vlerat olimpike si përsosmëria, miqësia dhe respekti. Si ambasadori Paris 2024, Gabrieli do të jetë në shërbim të sportit shqiptar për një vit, ku tashmë ka treguar entuziazmin dhe kënaqësinë e tij për të zbuluar kulturën shqiptare. Projekti ku i riu francez është angazhuar në Komitetin Olimpik Kombëtar Shqiptar, lidhet me promovimin dhe publikimin e artikujve për sportistët shqiptar në faqen e internetit të ambasadës franceze dhe në disa media franceze. Gjatë takimit të tyre të parë, presidenti Fidel Ylli dhe Gabriel kanë shkëmbyer disa dhurata simbolike.